presin xhenetit të Adnit, nëpër të cilën do të rrjedhin lumej dhe aty do të jenë për jetë. Ky është problemi i atij që është pastruar nga mosbesimi. Ne i kumtuam Musait, ullton natën me rrobat e mi, hapu atyre me rrugë të terrur në det, e mos ke frikë se do të zënë, a do të fundosesh. Atyre i uvu prapa faraoni me ushtrinë e vet, po ata pësuan në det ashtu si pësuan. Faraoni e humbi popullin e vet e nuk e udhëzoi. O bit e Israilit, ne ju shpëtuam prej armikut tuaj, u apërcaktuam anën e djathtë të turit për shpallin e Tevratit, ju furnizuam me rëshirë si mjalti dhe shkurtëza. Hani nga të mirët që u dhuruam, e mos u bëni përbusës se do të godas hidhërimi im, e atë që e zë hidhërimi im a i kam baruar. Nuk ka dyshim se unë e falë atë që është penduar, që ka besuar, që ka bërë vepra të mira dhe që përqendron për në rrugën e drejt. Po ty, o Musa, shtën guti para popullit tënd. A ju përgjigj, ja, ata janë pra meje, e unë ngutat e ti, o Zoti im, që të jesh i kënaqur ndaj meje. Ai, Allahu tha, ne sprovuam popullin tënd pas teje dhe ata i holli në humbje Samiri. Musai u kthye te populli i vet i hidhuruar e i pikëlluar dhe tha, o popullim, a nuk u premtoi juve Zoti juaj premtim të mirë, a mos u bë kohë gjatë e ju e haruat premtimin, ose dëshiruat të ju godas hidhërimi nga Zoti juaj, andaj e thyet besën që ma keni dhënë. Ata than, ne nuk e thyem besën tënde me dëshirën tonë, por ne ishim ngarkuar me barë të rënda nga stolikët e popullit e i hodhëm ato në zjarë, e ashtu i hodhë edhe Samiria. E ai, Samiria, u ambaroi atyre një viç me trup që pëlliste e ata than, ky është Zoti juaj dhe Zoti Musait, po ai Musai e ka harruar. A nuk e kuptonin ata se ai viç, as nuk u përgjigje atyre, as nuk kishte mundësi të sjellte ndonjë dobi Adëm. E haruni atyre u patën më parë, o populli im, ju vetëm u sprovuat me të, pse Zoti juaj është i gjithëmshirshmi, andaj e jani pas meje dhe më dëgjoni për këtë që po ua them. Ata i than, ne nuk do t'i ndahemi këti adhurimit të viqit, deri që të kthehet Musai. Ai, Musai u kthye e tha, o Harun, që të pengoj ty kur i pes e morën rrugën e gabuar? E ti mos u vazhdosh rrugën time, a mos e kundështove edhe ti porosin time? Ai, Harun i tha, o biri nënësime, mos më kap as për mjekre as për flok, se unë u friksova se do të thuash, i përqave beni Israilit dhe nuk e kesh respektuar porosin time. Ai, Musa i tha, e çka ishte puna jote, o Samiri? Tha Samiria, unë pash atë që ata nuk pan, e mora një grusht nga gjurma e të dërguarit, nga fërkimi i kalit të Gjibrilit, dhe i ahola ati viqit, dhe kështu më mashtroj vedetja. Ai, Musa i tha, prandaj largo sepse sa të jesh gjallë ke për të thënë, këdo që e shë, mos më afro, e ty të pret edhe një moment, dënimi pa thyeshëm. E ti ta shikoje Zotin tënë që e adhuroj e bindshëm, e tani atë do të djegim e do të bëjmë shkum dhe hirin e ti do të shpërndajmë në përdet. I adhuruar e juaj është vetëm Allahu që përveç ti nuk ka Zot tjetër, e dituria ti ka përfshirë çdo sen. Po kështu, ne të rëfem ty për disa nga dolit që kanë kaluar më herët dhe nga ana jon të dham ty shpalljen plot për kujtime. Kur i kthen shpinën kësaj shpalljes Kuranit, ai do të bartë në ditën e kiametit barën më të rënd. Nën atë do të qëndrojnë për gjithmonë, sa barë e keqe është për ta në ditën e kiametit. Ditën kur i fryet surit, bririt, atë ditë, ne i të bojmë mëkatarët symavijosur të verbër të shëmtuar. E ata përshpërisin mes vete, nuk qëndruat në dynja më shumë se një 10 ditë. Ne më së miri e dim se çka flasin ata, e edhe atë kur më i menquri prej tyre u tha, nuk qëndruat më shumë se një ditë. Ty të pyesin edhe për kodrat, thuaj, Zoti im mund t'i bëj thërime të shpërndara. Dhe vendin e tyre ta bëj rrafsh pa farbime e ndërtese.
e nuk do të shohësh në të as ulëtësire as lartësirë. Atë ditë, ata do të shkojnë pas tirësit, e nuk do t'i largohen ati, e para të gjithë mëshirshmit ulen zërat, e nuk dëgjohet tjetër, pos një zë i ulët. Atë ditë nuk bën dobi as ndërmjetësimi, përveç ati të cilën e ka lejuar i gjithë mëshirshmi të ndërmjetësoj dhe për të cilën e pëlqeu ndërmjetësimin. Ai i di ato që ishin para atyre dhe ato që vinë pas, po dija e tyre nuk mund t'a përfshijë atë. E fytyrat e mëkatarëve e turpëruara i përlen të përjetëshmit, të gjithfuqishmit, sepse ka dështuar ai që barti pa drejtsinë. Kush është besimtar dhe bën vepra të mira, ai nuk i frikësohet ndonjë padrejtësie as ndonjë mungese në shpërblim. Kështu ne e shpallëm këtë Kur'an arabisht dhe përsëritëm në të vërejtjet, në mënyrë që ata të ruhen ose ai Kur'ani t'ju sjellë atyre përvojë mësimi. I lartë është Allahu, sunduas i vërtet, ti mos nxito me Kur'anin para se të përfundoj shpallja e ti te ti, dhe thuaj, Zoti im më shto dituri. Na i patëm urdhëruar edhe Ademit të mos i afroi pemës, po ai haroi, pra te ai nuk gjetën vendosmëri. Përkujto, kur ne u tham engjive, bëni sejdë ndaj Ademit, ata i bën pos iblisit i cili nuk deshi. E ne i tham, o Adem, ky është armik yti dhe i bashkëshortës tënde, pra mos t'ju nxjerr kurse si nga xheneti e t'ju vënë në vështirësi për të siguruar mjetet e jetesës. Ti aty në xhenet nuk e për të qeni urritur e as nuk e për të mbetur i zhveshur. Aty nuk e për të pasur etje e as nuk do të kesh vap. Por atë ngasmoi djalli duke i thënë, o Adem, a do të të tregoj për pemën e pak dekt shmëris dhe të sundimit të pashdukshëm. Ata të dy hëngrën nga jo pemë dhe që të dy u zhveshen, e i anisen të mbulojnë vetën e tyre me gjethe që mbledhin në për xhenet, dhe kështu Ademi theu urdhrin e Zotit të vet dhe gaboi. Mandej Zoti i vet atë të zgjedhur i apranoi pendimin dhe i vuri në rrugën e drejt të vendosur. A i Allahu tha, zbritni prej atyre që të gjithë do të jeni armiqtë të njëri tjetrit. Nëse u vjen nga unë udhëzim, liber e pejgamber, kush i përmbat udhëzimit tim, a i nuk ka për të humbur në dynja, e as nuk ka për të dështuar në botën tjetër. E kush i akthen shpinën udhëzimit tim, do të ketë jetë të vështirë dhe në ditën e kiametit do të rinjallë të verbër. A i që nuk besoi do të thotë, Zoti im, përse më ngritet të verbër kur unë isha me sy? Ai Allahu thot, ashtu si harove ti argumentet tona që ti ofruam, ashtu je ti i haruar sot. Po kështu ne e shpërblejmë edhe atë që zhytet në mëkate dhe nuk i beson argumentet e Zotit të vet, po dënimi në botën tjetër është edhe më i ashpër dhe i përjetshëm. A nuk e kanë të qartë ata se sa breza para tyre i kemi zhdukur? E këta ecin në për ato vendbanimet të tyre, në gjurmët e atyre ka fakte për ata që kanë arsye të shëndosh. E, si kur të mos ishte vendimi dhe afati caktuar më herën nga Zoti yt, dënimi do t'i kapte ata. Prandaj, ti bëhu i durueshëm ndaj asaj që ton ata, dhe duke falendruar Zotin tënd, falu para lindjes së diellit dhe para perëndimit të ti. Falu edhe në orët e natës dhe në skajet e ditës, ashtu që të gjësh kënaqësi me shpërblim. Dhe mos i angul syt bukurisë së kësaj jete me të cilën i bëm të kënaqen disa prej tyre mosbesimtar, e për t'i sprovuar me të, sepse shpërblimi i Zotit tën është më i mirë dhe është i përjetshëm. Urdhëro familjen tënde të falë namaz, e edhe ti vetë zbatoj atë, nga se unë nuk kërkojmë prej teje ndonjë furnizim për ty as për familjen tënde, ne të furnizojmë ty dhe ata. Ardhmëria e mirë është e ati që ruhet. Ata thanë, përse nuk na solle ai ndonjë argument nga Zoti i vet, a nuk u erdhe atyre sqarim në Kur'an për atë që ishte në broshurat e mëparshme? Dhe sikur ti ndëshkonin ata me ndonjë dënim para ti, para se të shpallim Kur'anin, ata do të thonin, Zoti yt, përse nuk na qove ndonjë të dërguar që ti u përmbaheshim fakteve tua para se të parashtroheshim e të mjeroheshim? Thuaj,
se cili është duke pritur, pra pritni edhe ju, se së shpeti do të kuptoni se kush ishin ithtarët e rrugës e drejt dhe e gjeti të vërtetën.